John Milley është padyshim një nga fotografët më të mëdhenj të Amerikës, që ka lënë gjurmë në historinë e fotografisë përmes punës së tij. Mbahet mend për fotografitë që u ka bërë piktorëve të mëdhenj, si Pablo Picasso apo Salvador Dali. Për fat të keq, shqiptarët nuk e njohën dhe nuk i përjetuan dot as famën e tij për shkak të izolimit që diktatura komuniste i bëri vendit nga perëndimi gjatë atyre viteve. Por edhe sot e kësaj dite, John Milley në Shqipëri ende nuk është i njohur dhe i vlerësuar në nivelin e duhur, siç e meriton padyshim një artist si ai. Ai lindi në qytetin e Serenatave, Korç, në vitin 1904 dhe ndërroi jetë në moshën 79 vjeçare, më 1984. Formimi intelektual nuk i mungoi asnjë çast. Mësimet e para ai i mori në Rumani, kur ishte 19 vjeç. U nis drejt Amerikës, u diplomua si inxhinier ndriçimi, por gjatë kësaj kohe, ai u mor edhe me artin fotografik, i shtyrë nga Fai Konica, me të cilin kishte miqësi. Në vitin 1937, Milley merr titullin profesor. Më pas, ai do të lëvroj me sukses shumë zhanre të fotografisë, si portretin, peisazhin, reklamën, foton dokumentare, politike, atë të arteve e të tjerë. Milley filloi të fotografonte seriozisht në vitin 1931, duke përdorur dritën artificiale në formën e një blici elektrik. Ekspozitën e parë vetjake e ka hapur më 1934, ndërsa të fundit me të zgjedhurat e gjithë krijimtarisë me 140 foto në vitin 1980 në New York me rastin e 75 vjetorit të lindjes. Emri i John Milley është bërë i njohur në Shqipëri që para viteve 90 në disa artikuj të kujdesshëm të botuar në organe të ndryshme të shtypit, por nga kujdesi i tepërt, emri i tij ashtu si dhe i Nën Terezës nuk u përfshi në fjalorin enciklopedik shqiptar të vitit 1985, një emër që nderon çdo vend e komb. Ai mbeti gjatë gjithë jetës një amerikan me origjinë të fortë shqiptare, duke mos ndryshuar shumë gjëra që nga emri i tij, të cilin e shkroi gjithmonë John, duke thënë vetë se ai shkruhet dhe lexohet kështu vetëm në Shqipëri, kombësinë dhe sidomos përdorimin e gjuhës shqipe, të cilën e fliste dhe e shkruante sakt e bukur. Për një kohë të gjatë John Milley u mundua të vizitonte Shqipërinë, vendin ku kish lindur dhe kishin origjinën prindrit e tij, por më kot dyert për të ishin gjithmonë të mbyllura. Kështu bashkon basi yn i madh, mbylli syt përgjithmonë me disa brenga, qoftë vetjake dhe po aq të rënda, edhe ato që lidhen me vendlindjen, e cila e mohoi padrejtisht këtë figurë të shquar të fotografisë botërore. Së fundmi në kujtim të tij, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbështeti klasat e fotografisë për të rinjt si pjesë e festivalit ndërkombëtar të videoartit John Milley. Të rinjt pjesëmarrës realizuan veprat e tyre të para videoartistike, të cilat do të udhëtojnë nga Tirana në Korç dhe më pas në New York. Në qendrën kulturore Tulla në Tiranë u bë edhe hapja e aktivitetit me një kombinim të bukur të filmave me metrazh të shkurtër dhe muzikën jazz e blues, si dhe me kontributin e artistit të famshëm shqiptaro-amerikan John Milley. Shfaqja filmash nga artistët shqiptar dhe ndërkombëtar, si dhe diskutime artistike do të jenë pjesë e festivalit që do të mbahet deri në 7 shtator në sallën e koncerteve Tonin Harapi, Qendrën Kulturore Berg, Galerin Kalo dhe Galerin Tiran. Festivali do të zhvillohet në Korç nga data 8 deri në 10 shtator. E mirë, kështu të dashur miq, me figurën e John Milley në cilën krenohemi dhe sigurisht do të flasim pikërisht sot për këtë temë. Në nderim të John Milleyt, ambasada e SBA-s ka mbështetur klasat e fotografisë për të rinjtë si pjesë e festivalit të ndërkombëtar të videoartit John Milley. Do të jemi sot në studio për të folur pikërisht për këtë temë të ftuarit Elton Koritari, mirëmëngjes dhe mirëserdhët, edhe me artistet Mara Utilio italiane, me shtetësi italiane dhe Adina Neukali nga Rumania. Mirëmëngjes dhe mirëserdhët. Mëngjes, mirë se erdhët. Sigurisht, ashtu si kundër rrethekse dhe Flori rëndësin e John Milleyt, por nga nga tjetër, qëfar përfaqëson John Milley International Video Art Festival? Dhe qëfar është për ju, John Milley, si fotograf?
Nëse do flisë për ambicionet, ose për ambicjet, Gjon Mili, të pak të më për mua përfaqëson një turning point, një këthes, në mënyrën se si është trajtuar edhe trajtuar video arti, sepse për te disa dy festivalet të tjera, relativisht mira, të video artit në Shqipëri, këj uni, tenton të bëj dy gjëra. E para trajtimin e video artit si një zhanër i artit dhe jo thjesht si një nënzhanër i kinematografisë dhe e dyta që është edhe më kryesore afrimin e tij me publikun, sepse ky është një medium i cili, le të themi, nëse sot është epoka e videos dhe të gjithë përdorin videon, video arti është një medium i cili duket shumë larg njerëzve. Në të vërtetë, pashtu si të gjitha zhanret e tjera të arteve bëhet për njerëzit, bëhet për gjithë ne. Në fakt, për ta kuptuar, Elton, bëhet fjalë për një festival, për ta kuptuar si do të funksionoj, nga jam pjesëmarrësi dhe si do të përdoret figura e Gjon Milit, si do të jetë uralidhëse pikërisht për këtë festival. Gjon Mili është edhe një ndër personat më të influencuar, nëse mund të thuhet shqip, në Shqipëri. Një personazh mjaft i rëndësishëm i zbuluar vonë, fatkeqësisht, nga publiku shqiptar. Ai e ka filluar karrierën e tij duke mos qenë në të vërtetë një artist i mirëfillt, si një teknik, por gjëja më fantastike është që e ka filluar me videon përpara se sa të bëj ai që të gjithë e njohim, që është fotografi ndër më të famshët, jo vetëm shqiptar. Ajo që na lidh festivalin ton me Gjon Milin, përtej natyrisht një lloj tributi që i bëhet emrit të tij, është edhe një fakt interesant që ne kërkojmë tim eksperimental, pasaqisht eksperimental Gjon Mili. Pra, përfaqësoni të njëjtën formë, le të themi, shprehje me Gjon Milin. Gjon Mili ka qenë një personazh, një njeri mjaft i guximshëm, duhet guxim sot për të marrë me artin përgjithësi, aq më tepër për të marrë me video artin. Në Shqipëri ka qenë mjaft eksperimental, çdo gjë që është bërë suksesshme në karrierën e tij, më tepër se sa një kërkim apo një nevojë brendshme, ka qenë një nevojë për të eksperimentuar, dhe është edhe ky një lloj metafore, e themi e jona, edhe por më tepër mënyra se si ai ka trajtuar imazhin, pra si një formë gjithmonë bashkohore, duke dashur, le të themi, të afrojë te publiku në një formë, edhe popi ka qenë ndër të parët që ka bërë këtë gjë, por gjithmonë duke e trajtuar në rëndësinë e tij, është një lloj analogizmi. Mirë, ne do të kemi mundësi të flasim edhe për strukturën se si do të organizohet ky film, por natyrshëm edhe mua apo edhe shikuesve na lind pyetja e pjesëmarrjes së dy artistëve, ndaj do doja të pyesja të dy artistet, edhe zonja Mara Autilio edhe Adina Nukelaj, se çfarë ju tërhoqi dhe intrigoi për pjesëmarrjen tuaj në Gjon Mili International Film Festival? La domanda è abbastanza netta. Cosa vi ha intrigato e le ha attirati a partecipare in questo festival? Allora, la possibilità di avere una vetrina internazionale, quindi di partecipare in un contest internazionale e all'estero, no, fuori dall'Italia. E questa cosa è stata la prima, diciamo, il primo input che mi ha spinto a partecipare. Mundësia për të pasur një vitrinë ndërkombëtare, festivalisht ndërkombëtar, mundësia dhe për të ekspozuar jashtë Italisë si një nevojë artistike dhe organizimi. Ndërkohë, dëgjojmë dhe përgjigjen e Adinës. E ti, Adina? La video arte è molto versatile, quindi in generale, come dal punto di vista di sperimentazione, penso che doni notevole creatività e si può guardare con occhi di vista molto diversi all'arte, quindi non solamente all'arte classica, ma si può utilizzare la videoarte come mezzo di espressività completa a tutto tondo. Quindi è questa la cosa maggiormente che mi ha attirato. Poi nisca fondi, se è un'intesa me bucur, videoarte ti leon che te le zosh arti insigni totalità. Pra jo vetëm thjesht si një zhanër, në versatilitetin e tij, në rrjedhshmërinë e tij, ai ka këtë të krijon këtë mundësi, dhe kjo është arsye kryesore pse un kam marrë pjesë për ta shfrytzuar këtë
këtë mundësi. E qartë, dhe pyetja vazhdon mbetet për ju përsa kohë jemi duke folur për ata që marrin pjesë në këtë festival. Si janë përzgjedhur pikërisht artistët? Është bërë një përzgjedhje nga një seleksionim që ju keni bërë, le të themi, në formë audicioni, apo kanë marrë pjesë gjithë ata që kanë dashur të marrin pjesë? Pak a shumë ajo që marra tha ishte mënyra, le të themi, e propozimit të artistëve. Pra, si të gjithë festivalet ose si të gjithë ekspozitat, është bërë një thirrje, një call online me deadline-et e ditë të zakonshme. Kanë marrë pjesë, ka pasur, në të drejtën, ne jemi surprizuar, ka pasur një pjesëmarrje shumë të gjerë. Pastaj nga ana kuratoriale, ne jemi kujdesur që të respektojmë konceptin e festivalit, që ishte, po, të sjellim çfarë është sot bashkohore, por nga ana tjetër edhe të bëjmë edhe një rrugtim nëpër historinë e videoartit, duke bërë këtë, sidomos duke jetuar në historinë e videoartit në Shqipëri. Pra, përzgjedhja jonë ka qenë një përzgjedhje relativisht bashkëkohore e mirë e filmave, të cilët vinë nga Australia, nga Indonezia, nga Brazili, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa tjetër që po, Europa në disa vënde. Por, për te i saj, është kërkuar që të ketë pjesëmarrje, pa të ketë apsirë, të ketë vënd, të lirojë të apsirë, edhe artistëve të rinë shqiptarë. Eksperimentimet që ata po bëjnë aktualisht me këtë medium, i cili është gjithmonë më popullor ndër ta, por erit e kësaj hetimin që është bërë mbi historinë e videoartit në Shqipëri. Por, si është raporti pjesëmarrjes, ju përmendët edhe i artistëve të rinë shqiptarë, pra nga Shqipëria që marrin pjesë në këtë festival ndërkombëtar, raporti mes pjesëmarrjes së vendasve me ata të huaj? Dhe kishim një artist talk me Genten Gjikoplin edhe me Genten Shkurtin që janë ndër pionjerët e videoartit në Shqipëri. Ata përdorën termin dinosaur, ne ndihemi pak dinosaurët e videoartit, me gjithë se janë aktualisht a vazhdojnë të prodhojnë videoartit shumë të mirë. Kështu që le të themi që raportin ndërmjet atyre që u vetë konsideruan dihet si dinosaur apo me të rinjtë është pak a shumë 50-50, dhe kjo është një gjë fantastike, se do të thotë që të gjithë vazhdojnë të kontribojnë në këtë gjë në Shqipëri, dhe po një tjetër raport është pak a shumë me pjesëmarrësit shqiptarë dhe me pjesëmarrësit e huaj. Le të themi që gjysma e pjesëmarrësve janë të trevave tonë. E qartë, për të kuptuar edhe pak profilin e artistëve në këtë rast, cili është profili juaj artistik, dhe nëse jeni dashur të, le të themi, të krijoni enkas pikërisht për këtë festival, pra keni dalë nga vetja juaj? La domanda è il vostro profilo artistico e se per questo festival siete un po' usciti dalla solita routine, avete creato qualcosa ad hoc o è... Ok, allora io mi occupo di arte visuale e quindi sono una visual artist e organizzo eventi e mostre nella mia città e dipingo, sono illustratrice e avevo soltanto una volta, avevo lavorato per un video australiano e in realtà sì, sono un po' uscita in questo caso perché non sono una videomaker, una video artist, però è stato molto molto interessante, molto, molto stimolante creare questo lavoro. Ok, no, perché poi dopo... Sì. Unë jam një vizual artist duke filluar nga piktura, ilustrimi edhe gjithçka që përmban botë, deri diku edhe pak tradicionale, le të themi. Por po kam bërë edhe punë për më tepër, që puna e marrës është një punë ku frame për frame është bërë me dorë ajo video. Është bërë me dorë. Interesant, pra ka qenë në formën e filmave animacioni, është një animacion i bër totalisht në frames, kështu që po kam dalë nga mënyra ime tradicionale, por është pjesë e shprehur dhe jam shumë e lumtur për këtë që kam bër. Fund fundit është një zhanër, është një mënyrë shprehje. E te, Adina? Diciamo che io mi baso molto su quello che ha detto sempre Leonardo, quindi essere un po' un artista poliedrico. Dunque la cosa è che devono esserci varie influenze artistiche per riuscire a comunicare fino in fondo un messaggio. Io personalmente mi occupo di performance artistiche, installazioni site specific o comunque sempre interventi di land art o comunque espressività con il corpo. Dunque anche per questo progetto infatti ho messo in scena e ho utilizzato il mio corpo come mezzo d'espressione per riuscire a sconfinare determinate barriere.
Unë i bazojmë gjithmonë filozofisë Leonardos që çdo mjet për të shprehur duhet jetë duhet përdoret. Unë personalisht në shprehjen tim artistike përdor performancën, përdor trupin lendart, përdor trupin, përdor instalacionin sa specifik, janë zhanre mjaft të rëndësishme të artit sot. Dhe në këtë punë kam sjell pikërisht një performancë time të shprehur nëpërmjet videos, pra duke ju rikthyer asaj shprehje të Leonardos, duke i sjell bashkë. Shumë interesant. Në një totem të dy. Ndërkohë, unë e kam pyetjen për ju specifikisht, duke patur parasysh rëndësinë që ka figura e John Millit, por edhe mbështetjen tashmë për të realizuar këtë projekt që është dhënë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A janë arritur pritshmëritë tuaja për këtë festival, duke rënditur kështu, ndoshta dhe vështirësi dhe sfida për të kulmuar më pas? Egoizmi ta thot gjithmonë që të thuash po kur bën diçka, por në të vërtetë le të themi që nisë gjithmonë nga pritshmëri shumë të larta. Edhe je i kënaqur vetëm kur i realizon të gjitha. Besoj se po, në kuptimin që festivali nuk është një one shot, një diçka sporadike. Ne jemi në Tiranë këto 3 ditë, pastaj jemi në Korçë në fundjavë, duke filluar që të enten në mbrëmje, dhe më pas në data 25 deri në datën 30 jemi në zemër të New Yorkut, në Times Square, me programacionin. Për te saj, festivali ka njësë shumë herët, ka njësë pikrish me ato që u fillua intervista me një bashkëpunim shumë përfshirëshëm që kemi pasur në Korçë me njerëz normal të Korçës, më tepër se artistët e rinj të Korçës, se për të artistëve kishte edhe njerëz të interesuar, të cilët festivali i kërkoi mundësinë u dhurua një laborator mirëfillt fotografie dhe videoje pranë muzeut John Milley, dhe u realizua një workshop shumë mirë, nga i cili doli si fillim edhe një video mjaft e mirë, që është pjesë e festivalit, e bërë nga një punë grup. Dhe për të mbetur pikërisht tek kjo e fundit që ju sapo tha, dhe duke marrë parasysh edhe format shpresë shumë interesante të vajzave, të artisteve pak më parë, që na folën mënyrën se si ato kanë krijuar video artin, krahasuar me Shqipërinë, a kemi ne artistë mirëfillt që bëjnë video art, që kemi mund t'ia tregojmë botës me krenari? Ne kemi vetëm artist video artit në këtë moment për te tek tuk në një tjetëri që janë në nivele shumë të lartë. Dhe më thonë, mediume me cilën ata kanë arritur të pak, të tashmë për shumull, shumë artist i përdorin dhe mediume tradicionale, mediume që kryesisht kanë arritur artistet shqiptarë, të qajnë, të kapin majet e botës artit, ka qenë video arti. Ndoshta për faktin që është fjala e duhur, e tha Adina, që është versatile, nuk më vjen shqip, është i përshtatshëm, është një mjet edhe i lehtë për të përdorur, eksperimental, ka dhe njerë sy e tjetër video arti. Pra, kushdo mund të shprehet, po ka mënyra se si ti e gjeron. Ja u them këto mesazh të rime që duan të merrin video arti, nuk ka treg. Duke mos pasur treg nuk ke probleme, nuk je i lirë që të në kuptimin që nuk ka treg në Shqipëri dhe ka treg shumë të vështirë dhe jashtë. Pra ndoshta është mjeti ekspresiv, është mjeti më i fuqishëm sot në botë. Ju prekët tregun dhe sigurisht nuk mund të lihe jashtë vëmendjes time pa i ngacmuar dhe pyetur pak dy artistët që kemi prezente. Pjesëmarrja në këtë festival, çfarë avantazhesh do të jepte për ju për artin? Pra, si pjesë e këtij festivali do të katapultonë më pas një mundësi në tregun e këtij zhanri? Dhe të mandaj, le participacioni në këtë festival, ke avantazhe po avere për unë, me në gjenera në ke ati festival, për unë artista, ma kësta kua, pensate ke serve, jo prima faqe unë diskurso anke sul mercato e sul audienza.
Io credo di sì. per l'artista? Per l'artista, penso sì. Penso proprio per di voi. Sì. Certo, anche perché si ha una maggiore visibilità, come dicevo prima. Inoltre, questa cosa che non solo in Albania, poi andrà a New York, e quindi comunque c'è tutto un giro internazionale. Certo. E si spera sempre anche di poter arrivare anche ad altre persone e prendere contatti. Inoltre, noi siamo venute proprio qui e abbiamo conosciuto personalmente altri artisti, quindi altri stimoli. Altri abbiamo organizzato anche delle idee per il futuro con altre persone, quindi certo che sarà poi per il marketing, si spera di sì, ma sono ottimista. Ok, faccio prima sì. Popa tjetër për të gjitha, për faktin që festivali ka këtë giro, shkon edhe në New York, po për te i saj ka një pjesë më artistësh që është ndërkombëtare edhe e rëndësishme, po edhe për një arsye tjetër, ne fakti që erdhëm këtu na krijoi mundësinë që të njihemi, të krijojmë bashkëpunim me të tjera, të edhe të frymëzohemi për veten tonë. Të gjitha këto përtej aspektit që ndoshta vjen ose nuk vjen, që është aspekti marketingut dhe i tregut. Dina. Come detto Mara, serve per lanciarti, appunto, il festival è internazionale, quindi ti crea un sacco di ramificazioni e conoscenze che possono aiutarti per progetti futuri. La cosa secondo me importante e fondamentale in questo caso è per l'Albania. Cioè il fatto che in Albania, come ci avevano spiegato, non c'è proprio una vera storia. C'è una storia, ma non è abbastanza conosciuta. Quindi questo festival è molto importante appunto per far capire non solamente all'Albania, ma a tutto l'Est Europa, che quest'arte esiste, c'è, e è così sperimentale che dovrebbe prendere più piede a livello internazionale. Quindi, perfetto. Po, pa tjetër që të gjitha gjërave që tha Mara, unë do i shtoja edhe një diçka tjetër që është rëndësishme pa tjetër për ne, por është rëndësishme edhe për Shqipërinë vetë. Është rëndësishme për Shqipërinë vetë dhe ajo që unë vurare në kontakt me artistët është që po ka një histori të videoartit del qartë nga festivali, por është i panjohur për publikun dhe për më tepër unë besoj se është i panjohur dhe publikun jashtë, kështu që ky festival na shërben të gjithë ne, shërben nga ana tjetër artistëve dhe historisë të videoartit shqiptar për të prezantuar. Ne ju falenderojmë shumë, ju urojmë suksese dy artisteve në pjesëmarrjen e tyre në festival, po ashtu edhe Eltonit suksese, edhe pse jo, le të kthehet në një traditë. Besëm se po dhe faleminderit shumë për... Faleminderit. Do të shkëputemi tani për një hapësirë të shkurtër reklamash për të kthyer më pas së bashku në pjesën e tretë të programit Mirëmëngjes Shqipëri.